Zgjerimi i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor do të kontribuonte në paqen dhe stabilitetin në rajon. Porositën nga takimi i përbashkët presidenti i Slovenisë dhe Polonisë, Borut Pahor dhe Andrzej Duda dhe antari i kryesisë së Bosnjë-Hercegovinës, Mladen Ivanić. Takimi u mbajt në kështjellën Starmol në suazat e vizitës dyditore të presidentit polak në Sloveni, ku Pahori e ftoi edhe Ivanovićin. Pas takimit, Pahor vlerësoi se gjendja e Ballkanit Perëndimor po përkeqësohet në kushte kur Bashkimi Evropian është preokupuar me problemet e veta, vëmendjen e zhvendos nga ngjarjet në rajon. Pahor theksoi se perspektiva evropiane mbetet mjet më i sigurt për ruajtjen e stabilitetit, duke theksuar se vazhdimi i zgjerimit të Bashkimit Evropian do të ndihmonte për stabilizim të gjendjes në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Nëse mbizotron bindja se zgjerimi është i parealizueshëm apo i pamundur, gjendja do të përkeqësohet edhe më shumë, deklaroi Pahor, duke vlerësuar se kriza e brendshme në Bashkimin Evropian kontribuon për uljen e entuziazmit rreth zgjerimit të Unionit. Në konferencën e përbashkët pas takimit, Duda theksoi se Polonia mbetet e angazhuar për ruajtjen e paqes në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe angazhohet për ndërtimin e marrëdhënieve të mira ndërmjet të gjitha popujve. Ivanić ndërkaq i shprehu falënderim Pahorit dhe Dudës, të cilët edhe krahas problemeve të brendshme, pesimizmin dhe shqetësimin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, kanë shprehur interes të dëgjojnë edhe qëndrimet e Bosnjë-Hercegovinës për gjendjen në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Inkurajon fakti se edhe më tej ka politikanë dhe lider të cilët e kuptojnë rëndësinë e Bashkimit Evropian për qëllimet e Ballkanit Perëndimor, tha Ivanić.